Përshëndetje, seanca e radhës përgatitore për provimin është veprimet me vektorët dhe prodhimi numerik i tyre. Fillimisht rikujtojmë konceptin e vektorit. Vektor kemi quajtur një segment të orientuar, pra është një segment i cili ka fillim, ka dhe mbarim. Themi është segment i orientuar sepse ne i japim atij një drejtim dhe një kafë. Fillimi quhet origjinë e vektorit, ndërsa mbarimi quhet ekstremitet i tij. Vektori mund të emërtohet me gërma të vogla të alfabetit dhe gjithmonë shoqërohet me shigjetën lart, ose mund të emërtohet me gërma të mëdha të alfabetit duke emërtuar skajet e tij. Fillimi shënohet i pari, mbarimi shënohet i dyti dhe shoqërohet përsëri edhe kjo me shigjetën sipër dhe themi vektori AB ose mund të themi dhe vektori A e vogël. Kemi parë dy mënyra për mbledhjen e vektorëve, mënyrën e paralelogramit dhe mënyrën e trekëndëshit. Nëse kemi dy vektor A dhe B, për t'i mbledhur ata me metodën e paralelogramit si veprojnë? I vendosim ata në të njëjtën origjinë, pra i zhvendosim paralelisht. Ky është vektori A dhe vektorin B e vendosim në të njëjtën origjinë me vektorin e parë. Atëherë, shuma e dy vektorëve A dhe B si do formohet? Ndërtojmë paralelet me të dy vektorët dhe me vektorin A dhe me vektorin B. Vektori që e ka origjinën në të njëjtën origjinë me vektorin A dhe B dhe mbarimin në pikën e prerjes së paraleleve do të jetë shuma e vektorit A me vektorin B, që shënohet vektori A plus vektori B. Kjo pra ishte metoda e paralelogramit, quhet e tillë sepse siç e shohim, gjatë gjetjes së shumës ne ndërtojmë një paralelogram. Dhe metoda tjetër që quhet metoda e trekëndëshit si funksionon? Tek metoda e trekëndëshit vektorët tani vendosen njëri pas tjetrit, pra nëse shënojmë vektorin A të parin, vektori B tani nuk do vendoset në të njëjtën origjinë me vektorin A, por do vendoset, në origjina e vektorit B në ekstremitetin e vektorit A. Atëherë marrim dhe zhvendosim vektorin B. Dhe vektori shumë do të jetë vektori me fillim në vektorin e parë dhe mbarim në vektorin e dytë. Pra ky do të jetë vektori A plus vektori B. Siç e shohim, çdo mënyrë që të përdorim, vektorët na dalin të barabartë. Për shumën e dy vektorëve ka vend vetia e ndërrimit. Pra, nëse themi vektori A plus vektori B, është një lloj sikur të mbledhim vektorin B me vektorin A. Pra nuk ka rëndësi se cilin prej tyre ne vendosim të parin, qoftë me njërin metodë, qoftë me metodën tjetër. Gjithashtu, ka vetinë e shoqërimit. Pra nëse kemi tre vektor tani, A, B dhe C, ne po të duam mbledhim njëherë dy vektorët e parë dhe më pas mbledhim vektorin e tretë, ose mund të mbledhim dy vektorët e dytë fillimisht dhe më pas shumës të shtojmë dhe vektorin A. Ose ne mund të mbledhim edhe më shumë se sa 2 apo 3 vektor, duke i vendosur ata njëri pas tjetrit në këtë mënyrë. Bashkimi i fillimit të vektorit parë me ekstremitetin e vektorit të fundit na jep shumën e të gjithë këtyre vektorëve. Gjithashtu kemi përmendur që prodhimi i një vektori me një numër është përsëri një vektor i ri, pra nëse kemi një numër k dhe një vektor A, prodhimi i këtij numri k me vektorin A është një vektor i ri që quhet vektori B. Dhe vektori B ka këto cilësi. Nëse koeficienti k është pozitiv, ai ka të njëjtin kafë me vektorin A. Po ashtu dhe të njëjtin drejtim, pra sa herë që kemi prodhimin e një vektori me një numër, vektori që përftohet ka gjithmonë të njëjtin drejtim me vektorin A. Pra vektori B themi është paralel ndryshe ose bashkëvijor me vektorin A. Tjetër, nëse se koeficienti k është më i vogël se 0, pra është negativ, vektori B ka kafë të kundërt me vektorin A dhe drejtimi është përsëri i njëjtë. Çfarë ndodh me gjatësinë?
Vektori B e ka gjatësinë k herë më të madhe se sa vektori A. Nëse k-ja është pozitive, pra ndërsa nëse k-ja është negative, shenja minus ka të bëjë vetëm me kamën e vektorit A dhe vektorit B. Tjetër, në qoftë se shumëzojmë dy vektorë, tani çfarë ndodh? Kemi dy vektorë A dhe B. Si mund të gjejmë ne prodhimin e tyre A herë B, i cili quhet dhe prodhim numerik i dy vektorëve. Prodhimi numerik i dy vektorëve jepet me anë të barazimit. Gjatësia e vektorit A, që shumëzon gjatësinë e vektorit B, që shumëzon kosinusin e këndit midis tyre. Këndin midis tyre po e shënojmë me alfa. Por çfarë quajmë gjatësitë e një vektori? Në qoftë se kemi një vektor A, koordinatat e të cilit po i shënojmë x1, y1, gjatësia e këtij vektori, që shënohet pra me këtë simbol, është rënja katrore e koordinatave të vektorit në katror. Pra është x1 në katror plus y1 në katror. Kështu që, në qoftë se ne dim koordinatat e vektorit A, koordinatat e vektorit B, dim gjithashtu dhe kosinusin e këndit midis tyre, ne gjejmë gjatësitë e tyre, gjejmë dhe kosinusin ati këndi dhe më pas gjejmë prodhimin e dy vektorëve A dhe B. Mirë po, në qoftë se ne dim koordinatat e dy vektorëve A dhe B, pra në qoftë se vektori A ka këto koordinata, vektori B ka koordinatat x2, y2, ne prodhimin numerik të dy vektorëve mund të gjejmë dhe me anë të një barazimi tjetër, duke shumëzuar koordinatat apshisën me apshisën dhe ordinatën me ordinatën. Pra prodhimi dy vektorëve A dhe B jepet x1 her x2 plus y1 që shumëzon y2. Pra mund të përdorim ose formulën e parë ose formulën e dytë për gjetjen e prodhimit numerik të dy vektorëve në varësi të të dhënave që na jepen. Si mund të gjejmë ne koordinatat e një vektori kur na jepen skajet e tij? Për shembull, në rastin e parë, nuk na jepen koordinatat e vektorit A, por na jepen koordinatat e pikës A dhe të pikës B. Pika A po supozojmë ka koordinata x i A së y i A, pika B ka koordinata x i B së y i B. Si gjenden tani koordinatat e vektorit AB? Koordinatat e vektorit AB gjenden duke zbritur koordinat për koordinat, por nga e dyta zbresim të parën, pra nga ekstremiteti zbresim origjinën. Atëherë koordinatat e vektorit AB do të gjenden x i B minus x i A për y i B minus y i A. Në këtë mënyrë pra ne mund të gjejmë koordinatat e vektorit kur dim koordinatat e skajeve të tij. Tjetër, japim disa veti të prodhimit numerik të dy vektorëve. Në qoftë se kemi një numër k, kemi vektorin A dhe vektorin B, në qoftë se prodhimin e vektorit, në qoftë se vektorin A ne e shumëzojmë fillimisht me numrin k, dhe më pas ne thamë që prodhimi një numri me një vektor është përsëri një vektor, atëherë këtë vektor të ri ne e shumëzojmë me vektorin B, është një lloj sikur të shumëzojmë dy vektorët A dhe B fillimisht dhe pastaj rezultatin të shumëzojmë me numrin k. Por çfarë është prodhimi i dy vektorëve? Sepse ne thamë pra dhe njerë po e përsërisim që prodhimi një vektori me një numër është vektor, pra është përsëri madhësi vektoriale. Ndërsa prodhimi i numerik i dy vektorëve është një numër, pse x1, x2, y1, y2 janë numra. Kështu që dhe prodhimi numerik pra nuk është madhësi vektoriale, por është madhësi numerike. Kështu që ne kur shumëzojmë A-n me B-n kemi një madhësi numerike, e shumëzuar me koeficientin k, përsëri kemi të bëjmë me një madhësi numerike. Tjetër, a e ka prodhimi numerik vetin e ndërrimit? Pra, a është e barabartë A herë B-ja me B herë A? Përgjigja është po, pse? Sepse A herë B-ja ne thamë që është x1 herë x2 plus y1 y2.
ndërsa b her a-ja do të ishte çfarë? x2 x1, pra kjo do ishte abscisa e b-s dhe abscisa e a-s, plus y2 y1. Mirë po këto të dyja janë të barabarta, kështu që ka vend vetia e ndërrimit për prodhimin numerik të dy vektorëve, ashtu siç kishte vend pra dhe vetia e ndërrimit për shumën e tyre. Tjetër, po vetia e shumëzimit, pra më falni, vetia e përdasisë, a ka vend? Pra nëse ne kemi një vektor a që shumëzon shumën e dy vektorëve b plus c, kjo me sa do t'jetë e barabartë? Prodhimi numerik i vektorëve ka vetin e përdasisë. Vektori a do të shumëzoj vektorin b plus vektori a përsëri do të shumëzoj edhe vektorin c. Pra kjo quhet vetia e përdasisë për prodhimin e vektorëve. Atëherë kemi veti, më falni, 1, 2 dhe 3. Mirë. Me anë të prodhimit numerik të dy vektorëve, ne gjithashtu mund të përcaktojmë këndin midis tyre duke njohur vetëm koordinatat e dy vektorëve. Si do përcaktohet këndi? Ne thamë që prodhimi numerik jepet gjatësia a ser gjatësinë e b ser kosinusin e këndit alfa. Nëse ne njohim vetëm koordinatat e dy vektorëve, pra vektori a ka koordinata x1 y1, vektori b ka koordinata x2 y2, atëherë ne mund të gjejmë prodhimin numerik të tyre me anë të barazimit x er x1, x1 er x2 më falni, plus y1 her y2. Mirë po, ne mund të gjejmë dhe gjatësitë e dy vektorëve. Gjatësia e vektorit a sa do jetë? Do të jetë rënja katrore e x1 në katror plus y1 në katror. Po ashtu, gjatësia e vektorit b do të jetë rënja katrore e x2 në katror plus y2 në katror. Pra, ne njohim gjatësitë e vektorëve, njohim dhe prodhimin numerik të tyre. Pra, njohim edhe këtë, edhe këtë. Nga i barazim atëherë, kosinus alfa, kosinusi midis dy vektorëve sa do jetë? Do jetë sa prodhimi numerik të tyre përmbi gjatësitë e të dy vektorëve. Duke bërë zvendësimet e koordinatave, kosinusi këndit alfa, pra kosinusi këndit midis dy vektorëve, do jetë i barabartë me x1 her x2 plus y1 her y2 përmbi rënjë katrore të x1 në katror plus y1 në katror, që shumëzon rënjë katrore të x2 në katror plus y2 në katror. Ne thamë që në qoftë se një numër, një vektor e shumëzojmë me një numër, vektori i ri është paralel me vektorin a, por k-u varet pastaj nga shenja e koeficientit k. Kur dy vektorë janë paralel, themi që vektori a është paralel me vektorin b në qoftë se koordinatat e tyre janë përpjesëtimore. Pra, me anë të koordinatave të dy vektorëve, ne përcaktojmë gjithë këto veti. Atëherë, vektori a është paralel me vektorin b në qoftë se x1 përmbi x2 është e barabartë me y1 përmbi y2, që do të thotë pra, koordinatat e vektorëve janë përpjesëtimore. Po pingull, kur janë dy vektorë? Pra, kur vektori a është pingull me vektorin b. Dy vektorë janë pingull në qoftë se këndi pra që ata formojnë është 90 gradë. Pra këndi midis dy vektorëve është 90 gradë. Mirë po tjetë këndi midis dy vektorëve 90 gradë, kosinusi i këndit 90 gradë është 0. Kështu që na del prodhimi numerik i dy vektorëve i barabartë me 0. Pra themi që vektori a është pingull me vektorin b, në qoftë se prodhimi numerik a her b është i barabartë me 0. Ose i shprehur në koordinata, do kishim x1 er x2 plus y1 er y2 e barabartë me 0. Duke parë këto veti atëherë, shohim një dy shembuj. Shembulli 1, jepet trekëndshi dy brinjëshëm ABC, ku brinja AB është e barabartë me brinjën AC. M-ja është mesi i brinjës BC.
Të shprehet vektori AM me anë të vektorëve AB dhe AC. Vektorin AB e shënojmë me A, vektorin AC e shënojmë me B. Dhe duam të shprehim vektorin AM me anë të këtyre dy vektorëve. Atëherë, vektori AM mund të jepet si shumë e vektorit AB me vektorin BM. Po ashtu, vektori AM mund të jepet gjithashtu si shumë e vektorit AC me vektorin CM. Në qoftë se i mbledhim anë për anë, të dy këto barazime do kishim AM plus AM që bëjnë 2 herë vektorin AM e barabartë me vektorin AB plus vektorin AC, ndërsa vektorët BM dhe CM janë 2 vektorë me gjatësitë barabartë, sepse m-ja është mesi BC-s, por janë me kahe të kundërt, që do të thotë shuma e tyre është e barabartë me 0. Dhe që këtu ne gjejmë që vektori AM, duke pjesëtuar të dyja anët me 2, është sa 1/2 e vektorit AB plus vektorit AC. Ose vektori AM pra është sa 1/2 e vektorit A plus vektorit B. Dhe kërkesa e dytë thotë të vërtetohet se AM-ja është pingule me BC-n. Atëherë pse vektori AM është pingull me vektorin BC? Për treguar që dy vektor janë pingull me njëri tjetrin, thamë, mjafton të tregojmë që prodhimi numerik i tyre është i barabartë me 0. Pra ne duhet të tregojmë që AM shumëzim vektorin BC është e barabartë me numrin 0, sepse prodhimi thamë është madhësi numerike. Mirë, vektorin BC ne mund ta shprehim gjithashtu me anë të vektorëve A dhe B. Si do jepet? Vektori BC mund të shkruhet si shumë e vektorit BA. Pra, fillimi i vektorit të parë do jetë sa fillimi i vektorit shumë, plus vektorin AC. Mirë po, vektori BA është i kundërti i vektorit AB. Në vektorin AB e kemi A. Vektori BA do t'jetë minus A. Plus vektorin AC që e kemi të barabartë me B. Atëherë bëjmë prodhimin numerik të dy vektorëve. Vektorin AM pra e kemi të barabartë me 1/2 vektori A plus vektori B, ndërsa vektorin BC e kemi të barabartë me, kjo ndryshe mund të shkruhet B minus vektorin A. Dhe bëjmë prodhimi numerik AM herë BC, që do t'jetë e barabartë me çfarë? Me 1/2 vektori A plus vektorin B, që shumëzon vektorin B minus vektorin A. Bares me 1/2, prodhimi dy klapave është një diferencë katrorësh, që do t'i ishte e barabartë me çfarë? Me vektorin B në katror minus vektorin A në katror. Mirë po, një vektor në katror, kur themi vektori B në katror, ai është i barabartë me gjatësinë e vektorit B në katror. Pse? Sepse vektori B në katror mund të shprehet pra si prodhim i vektorit me veten e vet, si prodhim numerik. Dhe pra, B-ja në katror në fakt është një numër. Dhe nga kuptimi i prodhimit vektor numerik, më falni, të dy vektorëve, kjo me sa do ishte e barabartë? Me gjatësinë e vektorit B, herë gjatësinë e vektorit B, herë kosinusin e këndit midis tyre. Mirë po vektori B me veten e vet formon këndin 0 grad dhe kosinusi i këndit 0 grad është i barabartë me 1. Kështu që B-ja në katror na del në fakt i barabartë me gjatësinë e vektorit B në katror. Kështu që do kishim këtu baras me 1/2 që shumëzon gjatësinë e vektorit B në katror minus gjatësinë e vektorit A në katror. Mirë po, trekëndëshin ABC ne kishim trekëndësh dy brinjëshëm. Pra, gjatësia e vektorit A ishte e barabartë me gjatësinë e vektorit AB. Thamë që A bëja baras me AC-n. Si rrjedhim, B në katror minus A në katror na jep 0. Kështu që prodhimi numerik pra i vektorëve AM dhe BC del 0, prandaj themi që ata janë pingull me njëri tjetrin.
Shohim dhe një shembull tjetër. Shembullin 2. Na jepet gjatësia e vektorit A e barabartë me 7 njësi. Gjatësia e vektorit B na jepet 4 njësi. Na jepet dhe këndi alfa që formon vektori A me vektorin B i barabartë me 60 gradë. Duam të gjejmë gjatësinë e vektorit A me vektorin do të gjejmë gjatësinë e vektorit A minus vektorin B. Në përgjithësi, nga barazimi që thamë vektori A në katror është i barabartë me gjatësinë e vektorit A në katror, gjatësia e vektorit A të herë si do jepet? Do të jepet rrënja katrore e vektorit A në katror. Pra merret rrënja e vektorit në katror, që do thotë merret rrënja e prodhimit të vektorit me veten e vet. Në rastin ton, gjatësia e vektorit A minus B me sa do jetë barabartë? Do të jetë sa rrënja katrore e vektorit A minus B në katror. Dhe sa është vektori A minus B në katror? Është rrënja katrore e vektorit, zbërthejmë katrorin e binomit, pra që do të jetë vektori A në katror minus 2 fishi vektorit A me vektorin B plus vektori B në katror. Mirë po, vektori A në katror me sa është i barabartë? Është me gjatësinë e vektorit A në katror minus 2 që shumëzon. Sa është prodhimi numerik i dy vektorëve? Sipas barazimit ne thamë është gjatësia e vektorit A që shumëzon gjatësinë e vektorit B që shumëzon kosinusin e këndit midis tyre. Këndi midis tyre është 60 gradë, kështu që shkruajmë kosinusi i këndit 60 gradë. Plus vektori B në katror është sa gjatësia pra e vektorit B në katror. Dhe bëjmë zëvendësimet përkatëse tani. Gjatësia e vektorit A është 7, kështu që do kishim 7 në katror minus 2 që shumëzon 7 që shumëzon 4 dhe kosinusi i këndit 60 gradë është 1/2 plus gjatësinë e vektorit B në katror, pra plus 4 në katror. Kryejmë veprima akoma, do kishim rrënja katrore, 7 në katror është 49, minus, thjeshtojmë dyshin me dyshin, 7 e 4 bën 28, dhe plus 4 në katror që është 16. Barës, 29 minus 28 bën 21, 21 plus 16 bëjnë 37, kështu që gjatësia e vektorit A minus B në del rrënja katrore e 37-ës. Pra gjithmonë duke u nisur nga barazimi që vektori në katror është se gjatësia e tij në katror, dhe kjo doli në bazë të prodhimit numerik të vektorit A me veten e vet. Dhe që këtej në nxjerrim që gjatësia e një vektori është sa rrënja katrore e atij vektori në katror. Shohim dhe një shembull tjetër. Jepen pikat A me koordinata 4, 2 dhe pika B me koordinata -3, 3. Në boshtin e ordinatave të gjendet pika C e tillë që vektori CA të jetë pingull me vektorin CB. Atëherë çfarë bëjmë? Në planin koordinativ ndërtojmë pikat A dhe B. Pika A ka koordinata 4, 2. Pika B ka koordinata -3, 3. Ne duam pikën C të boshtit të ordinatave që vektori CA të jetë pingull me vektorin CB. Atëherë, po supozojmë se pika C ndodhet këtu, atëherë kemi që vektori CA është pingull me vektorin CB. Atëherë, dy vektorë janë pingull, në qoftë se prodhimi numerik i tyre është i barabartë me 0. Pra CA shumëzim CB është e barabartë me 0. Mirë po sa është prodhimi numerik i dy vektorëve? Ne fillimisht do të gjejmë koordinatat e vektorëve.
në varësi kuptohet të koordinatave të pikës C që nuk I njohim, pra sepse ato do gjejnë. Meqense pika C është pikë e boshtit të ordinatave, ajo do I ketë koordinatat, abscisën e ka 0, ordinata po e shënojmë të barabartë me y. Atëherë vektori CA do ketë koordinata. E dyta minus të parë, pra I bie x I as minus x I C-s, y as minus y I C-s, që do t'jetë e barabartë me x I as është 4, minus x I C-s është 0, y as është 2, minus y I C-s që është y. Kështu që vektori CA ka koordinata 4, 2 minus y. Nga ana tjetër, vektori CB ka koordinata x I B-s minus x I C-s, y I B-s minus y I C-s. Barës, bëjmë zëvendësimet, do kishim minus 3 minus 0 dhe 3 minus y. Pra, vektori CB ka koordinata minus 3, 3 minus y. Në qoftë se ne gjejmë pikërisht ordinatën y, kemi gjetur dhe koordinatat e pikës C. Atëherë, bëjmë prodhimin numerik të dy vektorëve, meqense I kemi koordinatat e tyre. Prodhimi numerik I vektorëve në koordinata është prodhimi abscisave plus prodhimi në ordinatave. Pra do ishte 4 herë minus 3 plus 2 minus y herë 3 minus y. Dhe këtë prodhim ne e kemi të barabartë me 0, sepse I duam që vektorët të jenë pingull me njëri tjetrin. Atëherë kryejmë veprime, kemi minus 12 dhe bëjmë shumëzimin e dy klapave. 2 herë 3 bëjnë 6, minus 2y minus 3y bëjnë minus 5y, dhe minus y herë minus y bëjnë y në katror dhe barabartë me 0. Pra na është formuar kështu një ekuacion I fuqisë së dytë me ndryshore y-in. Y në katror, minus 5y dhe minus 12 plus 6 bëjnë minus 6 baras me 0. Gjejmë dallorin për të gjetur rrënjët e këtij ekuacioni. Përcaktojmë A-n, B-n dhe C. A-ja është 1, B-ja minus 5, C-ja minus 6. Dallori që gjendet B në katror minus 4AC do të jetë minus 5 në katror. Minus 4 shumëzim 1 shumëzim minus 6, pra që I bie 25 minus me minus bëhet plus 24 dhe dallori na del 49. Meqense dallori është pozitiv, atëherë kemi dy zgjidhje, y1 dhe y2, që gjenden sipas barazimit minus b plus minus rrënja e dallorit përmbi 2a. Atëherë b-ja është minus 5, minus b-ja është 5, plus minus rrënja e dallorit do të jetë 7, pjesëtuar me 2 herë 1 që është a-ja. Atëherë rrënjët janë y1 shi baras 5 plus 7 bëjnë 12, të dytat 6, dhe y2 shi baras 5 minus 7 bëjnë minus 2, minus 2 të dytat bëjnë minus 1. Pra pas kemi dy ordinata për pikën C, që do të thotë do kemi dy pika C të tilla që vektori CA të jetë pingull me vektorin CB. Ne kemi ndërtuar njërën këtu, por do ishte edhe kjo pika C tjetër. Pra në qofse njërën e shënoj me C1, tjetëra do tjetë C2, dhe edhe këtu kemi që vektorët janë pingull me njëri tjetërin. Pra, pika C1 ka koordinata 6, 0, pika C2 ka koordinata minus 1, 0. Pra si që pam, këtu shfrytëzuam prodhimin numerik. Më falni, pikat janë në boshtin e ordinatave, kështu që do kenë koordinata 0y, pra 0, 6 dhe 0, minus 1. Dhe si që pam, po thoshim që këtu shfrytëzuam prodhimin numerik të vektorëve dhe se si lidhet ai me paralelizmin e dy vektorëve dhe me dy vektorë pingull me njëri tjetrin. Pra dy vektorë janë pingull, thamë, në qoftë se prodhimi numerik I tyre është I barabartë me 0. Janë paralel në qoftë se koordinatat e tyre janë përpjesëtimore. Gjithashtu pam vetit e prodhimit numerik të dy vektorëve dhe kështu me radhë.